Sorry seems to be the hardest love, ndërsa do të flasim tani në këto qaste për Përqisin e larjes së robave, në fakt një gabim mund ta bëjmë të gjithë ne kur duam të përdorim lavatriçen, dhe pse ju keni një rekomandim për çdo kuti detergjenti si sa të vendosni për një cikël larjeje, shumica e prodhuesve ndoshta e teprojnë logjikisht të konsumojnë më shumë produkte dhe ta blejnë më shpesh. Detergjenti i tepër dëmton buxhetin, por edhe rrobat, por ndikojnë në mënyrë drastike edhe në faturën tuaj të energjisë elektrike. Përveç se detergjenti i tepërt do të lërë njolla të bardha në rrobat tuaja, pluhuri i tepërt do t'ju bllokojë edhe kanalet e makinës larse, ndaj ajo do të harxojë 2 herë më shumë energji elektrike për larje. Por sa detergjent duhet përdorur? Para së gjithash është e rëndësishme të theksohet se më shumë detergjent nuk do thotë se makina larse do të jetë më e pastër. Megjithëse shumica njerëz mendojnë kështu që njerëzit derdhin pluhur me mas dhe në fakt dëmtojnë vetëm rrobat, por edhe makinën larse, thotë kështu një specialiste në një fabrikë pëlhurash. 3. Elementi janë thelbësor për një larje të mirë: temperatura e ujit, centrifuga dhe një kombinim i detergjentit dhe zbutësit të rrobave. Vetëm kur ato optimizohen, rrobat do të jenë vërtet të pastra, shpjegon ajo. Po ashtu, është e rëndësishme të zgjidhni temperaturën më të lartë të mundshme të larjes, pasi një temperaturë më e lartë do të thotë rroba më të pastra. Zgjidhni një program me shpëlarje më të gjatë dhe shtesë. Sa i përket detergjentit, është e rëndësishme që ai të jetë i cilësisë së mirë. Është e mundur që uzime thonë se duhet të përdorni më shumë detergjent se sa duhet. Këtë do ta dini nëse rrobat janë shumë të shkumzuar gjatë ciklit të larjes. Në këtë rast përpiquni të gjeni sasinë më të ulët të rekomanduar të detergjentit në paketim. Nëse nuk thuhet, thjesht zvogëloni sasinë derisa të gjeni masën ideale, këshillon kështu specialistja, duke shtuar se është mirë që pluhuri të madhe dhe të mos sillet direkt në makineri, sepse vetëm kështu do ta dini me siguri se sa pluhur apo detergjent keni vendosur në makinën tuaj larse.